Nga qeveria. Dhe një propozim, ka që ti është, sot ka si e gjithë të dëmë. Jo, unë e kam të një qatë. Të mos i bëjmë gabim gjërat si që po bëjmë në drejtësi, të mundohemi që mos i bëjmë biseda dyshe-dyshe, se s'kuptojt asë një gjërë në televizion. Të lutem, të lutem. Jo, por nëse komisionet do jenë kështu, do me thënë nuk do marrë i veshë pari të fundit. Pyetja ime është, në qofë se janë bërë kaq shumë gabime, cila do ishte forma ideale, duke përjashtuar forcën politike që do duhet ta bënte, kushdo qoftë ajo, për ta zgjidhur një herë mirë këtë gjë, cila do ishte forma ideale, si mendon? Jo, ka diçka. Mua më ka bërë pështymi këtë termi strukture posaçme, prokurore posaçme, gjykata posaçme, më duket si gjykata lufte. Dakord. Jo, krijon në vende ku ka probleme të rënda. Dakord. Në këtë pikë që jemi. Basir, në këtë pikë që jemi, si do i zgjidhim këto probleme? Qoftë për krimin organizuar, mafinë që ka kapur shtetin, qoftë për probleme me mungesën e prokurorëve. Problemet janë nga më thelbësore deri tek më tekniket. Si do zgjidhen? Ku autokracia fiton terren, çdo ditë e humbet drejtësia e terrenit. Si zgjidhen? Atëherë, ja nuk e thon diçka që është serioze. Këta probleme nuk i kanë shkaktuar nga mosdijenia. Po thuaj se e gjithë qeveria dhe gjithë ministrat kanë ndosur në prokurorinë e posaçme. Unë nuk e kuptoj këtë dashurinë e tyre për të luftuar korrupsionin kur ata vetë janë të korruptuar dhe tepër. Ti thua nga nuk i kanë shkaktuar nga mosdijenia, pa përjashtuar faktin që mund të kenë ndikime reale për shkak të interesave. Po dhe kaq të ditur për të bërë shtet, ne nuk kemi treguar që jemi. Krimet e rënda dje kanë qenë një prokuria posaçme sot. Me strukturë e ngjashme. Vazhdimsi. Me të mbush, edhe numri prokurorësh kanë pas më pak hetuese sa çka prokuria posaçme sot. Si më pak. Ka pas shumë më pak. Shumë më tepër. Po pra, është vetë, gjeni ka gjetë vetë drejtues. Pikërisht kësaj strukture. Dhe nga gjysmë për kokas, nga një nuk bëhet. Nga të dhënat që janë zyrtare. Rezultata e asaj prokurie në 2 vjet e para ka qenë më të lartë se kësaj strukture. Për krimin e organizuar. Apo për zyrtarët e lartë. Tu ndryshon. Apo për zyrtarët e lartë. Edhe për zyrtarët. Tu ndryshon me fazën. Jo, jo, prit. Nuk jeton dhe politikatë. Dua ta sjeroj një krim. Jo, dua ta më fal basi. E ke sjeruar disa herë. Dua ta sjeroj një remi. Prokuroria e krimeve të rënda nuk ishte kompetencë korrupsioni. Këtë po them pra, një sekundë, të ndryshoni me spakun. Spaku ka dy shtylla. Jo, një sekundë, zoti Beçi. Ju e bëni këtë korrigjim, ju e bëni këtë korrigjim dhe thoni që edhe ne atëre e bëni me më pak. Jo, një sekundë. Ju thoni e bënim ne atëre me më pak. Po jo, pra, po sapo po thoni. E bëmë me sakrifica. Por, e thon një sekundë zoti Muçi. E thon e bëmë sakrifica, kur këta tani kanë kaq shumë gjëra në dispozicion, duke sigur atëherë ishte bërë një punë më e mirë që tani nuk po bëhet. Dhe ndërkohë që sapo e tham, përveç vullnetit, edhe barra që ka spaku sot nuk është e njëjta me ato të krimeve të rënda. Po ta themi një herë mirë këtë, po pikërisht. Tani pyetja ime e fundit, ta mbaroj dhe Basiri edhe një herë fjalën zoti Muçi dhe pastaj kam një pyetje. Ne kishim ka deklarimet të ish zëvend së kryeministit Zotit Ahmetaj, që janë deklarimet të rënda, ku përfshin edhe drejtësinë. Ne e dim si bëhej rivlerësimi, të dishim aty që bëjmë me mesazh, hiq këtë prokuror të gjyqtar dhe vendos atë. Që është akuzë shumë e rëndë. Përveç kësaj, ore, prokuroria e posaçme, do rrëftoj korrupsion. Ne kemi një inspirator që na merr 80.000 kusur euro në ditë dhe nuk ekziston. Është fantazm, ka firmosur kryeministri. Vepër më publike konfirmuar korruptive nuk mund të ketë. Këto anije të ditë që marrin 100 euro në ditë, e prodhojnë 0 kW. Ky është para publike, që shkon në përca xhepa, që ne nuk e dim, por ata merren dhe grabitin. Hoteli, ajo, tuneli i Llogaras, 50 milion euro, për një dosje e hetuar publikisht. Për këto në bëjtët komisionit. Pra, Akshi, 23 milion euro, ku janë familjarët e kryeministit. Eko Parku, 13 milion euro, ku janë familjarët e kryeministit. Këta janë gjëra, dosje cilat kanë dalë, po thuaj se të hetuar publikisht. Tani, nëse këta nuk konsiderohen vepra korruptive, natyrisht që prokuria posaçme kërkon kohë, ka infrastrukturë, jo të mjaftueshme ndoshta, por inceneratorët po shkojnë 7 vjetë hetim, e tjetra e Charlie ka 3 vjetë të sa që po hetohet. Sopaku, ne duhet shohim, qëllimin dhe dëshirën e mirë dhe le themi synimin e prokurorëve, që nuk kanë mungesë kur ajo thrasin edhe kryeministrin, edhe kryetarin e bashkisë, kolegun e tyre, po çfarë do të më thuash me këtë? Në raport me Komisionin Antikorrupsion, si vullneti politik? Nuk hetohet korrupsioni nëse ke qeverinë kundra. Harroje.
Po atëre korrupsioni nuk do lufto ka kur. Se qeveria parimisht do e gjithmonë kundra. Nëse ata që jetojnë, nuk marrën për sipër. Të gëtasin prodhuesit të korrupsionit, por të flirtojnë me të. Po si do ta marrin për sipër? Të flirtojnë me të. Si merret për sipër? Si merret? A zgjidhet kjo? A zgjidhet kjo me komision? Me komision, jo. Me këta, edhe këta që janë mjaftojnë. Edhe këta struktura që janë, për ta luftuar korrupsionin, dalin e teprojnë. E kuptoj. Nëse kanë vullnet. Zoj Muçi. Nëse nuk ne po themi nuk kanë efektivitet majoranca ose themi majoranca e qeverisë, se flas drejtësiu, nuk flas kush është sot, kush është nesër, kush do të qëndrojë deri jetën ose jo. Ka fare thjesht. Atë që po përpiqet të bëjë Spaku, që un po them përsëri po bën gabime, do ta pa, ndoshta pas disa vite do i kthemi prapë që nuk na funksionon ajo do themi. Ai po bën Spaku duhet ta bëjë qeveria. E kuptova këtë. Duhet bëjë një drejtori policie. Jo, duhet bëjë një drejtori policie të veçantë, siç drejtoria e përgjithshme e policisë, bëjë drejtoria e përgjithshme kundër korrupsionit. Ta bëjë qeveria nën varësinë e kryeministrit. Drejtoria e përgjithshme. Do të kishte kuptim? Do të kishte kuptim? Nën varësinë e kryeministrit një drejtori që do të luftojë korrupsionin. Në varësinë e brendshëm. Drejtoria e përgjithshme luftë kundër korrupsionit. Gjysmë e policisë të luftë kundër korrupsionit. Atë kemi ne sot për ytë. E kuptoj, kuptoj. Do të mund ata, a do të mund ata ndryshe nga Spaku të jetonin? Po mos vëmë në Spakun. Po ti mësh funksionin e Spaku, ke të funksionin e përgjithshëm e qeveria. Dhe ti çoja gati prokurorit dosjen e hetuar, dosjen e senatorëve e merr drejtoria e përgjithshme, e ja çon prokurorit Spaku gati. Çfarë do të prokurorit Spaku? Po si tha mandoj që ishte qytetar, qytetar i përgjithshëm. S'më kanë pyetur asnjëherë. Të them diçka po. Jo, jo, gjeni, lutem, mos i merrni leje njëri tjetrit për të thënë diçka. Nëse mund të prisni, do të marr leje. Vetëm një sekond, më prit. Do vi unë që të kem mundësi të organizoj pak edhe kohë. Vetëm ta them diçka se këtu, vetëm shumë shkurt. Se ne imagjino tani ne ose opozita dhe një pjesë e opinionit publik akuzon Ramën se ndërhyn te Spaku për të mos luftuar korrupsionin. Imagjino ta kemi tani atë drejtori që thot zoti Muçi nën varësinë e Ramës. Tani, këtu vjen te pyetja ime dhe kjo është një nga dy pyetjet për ta mbyllur këtë diskutim. Beçik lutem, qendrimi i Spakut, por edhe institucioneve të tjera, çfarë tregoi që kemi një drejtësi që nuk varet nga qeveria? Përveç kësaj duhet të ja përgjigjen asaj që të mora leje. Pastaj do të përgjigjem këtij pyetje. Pa prishur logjikën që ne jemi në fund të këtij diskutimi. Ka një koncept të gabuar që në ndërtimin e ligjit ku Biron Kombëtarët e Hetimit është përpjekur ligji kushtetuta ta quajë si një polici paralele. Pa. Prokuroria ka në varësi policitë gjyqësore, jo policitë ekzekutive. Dhe ky është gabimi i konceptit. Në rast se ne do presim dhe do mendojmë që Biroja Kombëtare e Hetimit do kthehet në një polici paralele me policinë e shtetit, është absurde ta mendojmë dhe nuk ka për të ndodhur. Jo dhe 40 sa thot profesorit të shtohen, por dhe 400 oficer apo hetues si kanë qenë dëshirë ta quajnë veten ata.